këtyre veprimeve që unë mend shumë dhe më pati lënë shumë përshtypje. Kur filloj fushatën për garën në Shqipëri, e nisi me vizitën tek Beslidhja e Lezhës, kuptimin e mesazhit të bashkimit të gjithë shqiptarëve rreth. Liderit të ri pas Skënderbeut, se ka disa analiza që thonë që ne nuk kemi pasur ndonjë lider që na ka përbashkuar aq sa Skënderbeu. Ndoshta edhe përpjekje për ta. Si janë raportet tashme? Personalisht kam raporte të jashtëzakonshme dhe falenderoj kryeministin e Kosovës për një qasje ekselente ndaj Lezhës. Dhe ndaj meje personalisht dhe në përmjet ati dhe me frymëzimin e ati të kabinetit qeveritar që në korë ka qenë prezent në eventet që unë kam bërë. Dhe me këtë rast, edhe presidentin Osmani që ka qenë të zyra ime, ka vizituar Lezhën, dhe të krye parlamentarit miku tim personal, Glau Kërniusa që e du fort, dhe që gjithë bashk për Lezhën, pa marësish nga e rast që në fakt për mua nuk ka qenë korrekt. Që leta themi këtë. Personalisht për mua nuk ka qenë korrekt, ka qenë i ditë zyrtare fese. Që nuk ju kishte njoftuar juve si jo, autoritet. Nuk ishte njoftuar, kam kërkuar për një organizim partiak. Se do vitë kryeministi ishte zgjedhë kryeministi në atë kohë. Protokolli që ka pas do të ishte më i vëmendshëm se nuk është detyrë e kryeministit në fakt. Protokolli do t'i trajtonte zoti kryeministi do shkojmë në një vend ku ka një fest zyrtare sot dhe autoritetet lokale po bëjnë disa aktivitete. Dhe në këto aktivitete për ne s'ishte pik problemi nëse do vite kryeministi Kurti dhe ne do pavarësisht se kishte ardhur për qëllimin elektoral, për ne s'kishte problem fare që ai të vinte dhe të merrte pjesë në aktivitete dhe unë s'kam komplekse të tilla fare. Dhe asë nuk i fletësohëm fare nga marrëdhënia ekselente me kryeministin Rama apo jo ekselente me kryeministin Rama. Sepse mes politikanëve ka dashuri dhe urrëti të parashme. Dhe unë nuk kam në një dilemë, unë kam misi me shumë kryetar komunash të më shumë misi me 80% të personale të Kosovës. Kam shku në gjitha vendet turistike të Kosovës, kam miqë që dasha mirë, unë së ndjej në i qëdi të madhe, vetëm kur shof njerëzi që mundohen me bo këshu dalime me gjithë një pik në ujë dhe me bo këshu namin. Po, rivalitetit të ke fundit është edhe i zakonë. Shiko, e hiperbolizoni pak ma shumë, se kjo është psikozë shqiptare. Ju thatë Shkodra me Lezhën, a e thatë? Po. Shkodra me Pukën, Puka me Fusharsin, Trëpoja me Kuksin, Vlora me Himarën, gjithë kanë probleme njëri me tjetën, se ne shqiptartë e kemi psikologjike, e kemi problem. Vlajt du të me tërgu vlajt se unë jam më sjutë se ti, Lagja du të me tërgu Lagja se unë jam ma e mirë se ti Lagja, dhe shikon shqiptari ti nuk keni fshat, që nuk ja ka gjithë një të keqër, një fshat i tjetër para në 100 vjeç, a 200 vjeç, dhe ka nimit këshia, nimit mirë atjera, ja, ta jo keqja ka në gullë, sa e fshati, në vidin kaq, ka pas boni jo. Nuk ka katun që s'menon që katun i ty nështë me i hajri. Kjo një problem i joni, po që disa i frynë pak si ma tepër në mardhënit e shqiptarve të Shqipërisë e të Kosovës. Mu nuk më duket, unë për vete personalisht, unë nuk më djej në një, sincerisht po të them, unë nuk më djej kur vi këtu, e kur jam diku i ftum, a kur vi në Shqipëri, që të ndjej vetën ndryshe, e për kemi të njëtë në gjumë, kemi të njëtë atë doke, të njëtë atë zakonë, të njëtë mënyrë qëllur i kemi. Nuk kemi dy, s'kemi si me qenë dy. Edhe me deshtë ne mundojmë me gërmue, me bo... Ka përshtypjen që pjesa e shoqërisë, pjesa e qytetarëve, kanë kryer më mirë punën se sa politikë.